këtë shkollë, koncepti autoritet konkretizohet përmes respektit dhe jo frikës. Mësimdhënia fillon në klasë, por nuk përfundon aty. Ne jemi aktiv në laborator, prezantojmë idetë në projekte të ndryshme, testojmë njohuritë në konkurse brenda dhe jashtë vendit, shkëmbejmë eksperienca, organizojmë aktivitete, udhëtojmë, shoqërizohemi dhe ndihmojmë kur na jepet mundësia. Mësimdhënia në medrese është një rrugëtim fantastik që na prezanton dijet e dobishme në shumë dimensione.